Forumi i gruas socialiste të qytetit të Pogradecit këtë 8 mars ka organizuar takim të ngusht me ato që janë kryefjala e ditës së sotme, gratë. Kryetarja e forumit, Angela Andoni, tregoi se një takim i tillë mes grash do i ndihmoj për të dhënë mesazhe të forta për të gjitha. Falenderoj për zemërsisht nga zemra. Sot është një ditë veçantë, dita e gruas, ku ndryshe nga vitet e tjera që kemi bërë me një forum shumë të zgjeruar, si vjet po bëhet në një sik përkatëse, secila kryetare e forumit të gruas organizon atë festën ose bashkimin ndryshe me njëra tjetrën, duke i uruar një gëzuar njëra tjetrës. Por është një ditë e veçantë për të gjitha nëna se falin dhe komunikojnë gjatë gjithë kohës me dashuri. Dhe kjo është gjëja më e bukur që një nën, duke komunikuar dhe duke kryer atë punën e saj të palodhur, asnjëherë ngelet në atë pjesën e heshtjes, dhe jo se sot është një ditë e veçantë për të ruar vetëm në ditën e sotshme, që ju jo vetëm të falenderoj për zemërsisht, por jeni heroina, jeni në familje, në punët tuaja, në biznes, në institucionet ku ju punoni, në kontributin në vite që keni dhënë dhe në angazhimin tuaj në Partinë Socialiste. Të pranishëm në këtë takim ishin edhe kryetari i Partisë Socialiste Erion Thëngjili dhe kryetari i Bashkisë Ilir Gjakolli, të cilët dhanë urimet e përzemërta dhe vlerësuan figurën e gruas. Falenderoj për vizitën e dhënë të vitë në Partinë Socialiste. Nuk është rastësi që Partia Socialiste është partia që sot është më e mandatuar në pak të në të vitë në Francë, sepse për thamë dhe shtu të fort, ka pas në të përgjisht, shoqet, motrat, lëna tona. Sinqerisht, falenderoj nga zemra. Dhe kjo është e vërtet dhe unë e besoj të plotësisht. Është një shprehje Margaret Thatcher, një zonjë së egur të Britanisë, një shprehje që përdorej kryeministri Rama. Nëse do të tregosh diçka, thuaj një punë. Nëse do të bësh një punë, thuaj një gruaje. Dhe kjo është fare e vërtetë. Shëndetit takzoni të ditë, marësi pas një familje të ditë. Një gotë të ditë të të ditë gjithë ato zonjët e tjera socialiste që s'janë të sotë. Shëndet të kene dhe ato, zotë ju dhe në shëndet të tyre dhe të në. Takimet të tila, tashmë, forumi i gruas socialiste në Pogradec i ka këthyre në tradit.